Këto pamje qëshini i përkasin rrugës që lidh lagjen 17 me zonën e spitalës dhe Porto Romanos. Prej më shumë se 4 vitesh në këtë kalim bizotëron kjo situat. Gropa të mëdhaja të cilat e kanë bërë të vështirë kalimin e automjeteve, por jo vetëm. Edhe banorët shprehen se e kanë të vështirë të kalojnë sepse gjatë kohës që ka rreshje shiu, kjo rrugë mbledh ujë dhe bën të pamundur lëvizjen. Degradimi në një gjendje të tillë është shqetësues edhe për drejtuesit e automjeteve, të cilët theksojnë se gjatë gjithë kohës hasin probleme dhe defekte për vetë faktin se gropat janë të mëdha dhe janë të rrezikuar të dëmtojnë automjetet e tyre, duke mos harruar që këto janë kosto për qytetarët. Ata theksojnë se janë taksa pagues të rregullt dhe kërkojnë që kjo rrugë t'i kthehet normalitetit. Neve për këtë rrugën e kemi shumë problem. Në radhë të parë me këto gropat janë rregulluar rrugët pa ato standardet e duhura. Edhe arrin që vinë këto punë kështu. Në radhë të parë ne taksat i paguajmë. Siguracionet i paguajmë edhe kemi shumë dëmtime në makinë. Shpenzojmë shumë nga këto gropat. Ju lutem. Të... Po ka kjo rrugë në këtë gjendje? Po ka një 3 vjetë po. 3-4 vjetë. Nuk është vendor fare gjatë këtyre? Vendor fare, pjesë kështu është gjithë kështë kjo rrugë. Kjo rrugë është pribredhur, këtë vendor as shteti, as bashkia, as njeri. Rruga me poshë është. Qatë të shqecim është sjellë kjo rruga për jo? Qatë gjitha mjetet. S'kalon do të as me motor, as në kem, as me biciklet, që si bërë, gjithë gjollë, gjithë ashtu. Qa të bëjë, ku të kalosh? Zvëdor, kjo përbën të pak të në qëpure ka për firma, thonë se kanë marë nga dorëzim fare këtë rrugë, edhe ka lënë në këtë gjendje që është sot. Po shumë probleme si e lë rruga. Këtu skalate fëmijë për fëmijë për të ashuja. Rruga duhet jetë e sakt. Taksat e poplit që i ikin. Se ku vend gjep, se ku vend taksat smeret veshtë. Shihet qartë nga pamjet që askush nuk ka vënë dorë në këtë rrugë. Automjetet e rënda kalojnë shpesh këtu, pasi kjo rrugë lidhet me zonën industriale të Porto Romanos, duke dëmtuar gjithnjë e më shumë këtë segment dhe duke e bërë atë edhe më të pakalueshëm.